Si e dim se sa e vjetër është Toka? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Toka është krijuar afro 4.54 miliard vite më parë. Në fillim janë formuar dhe zhdukur disa kontinente, zgjeruar dhe zvogëluar shtresat e mëdha prej akulli, dhe jeta ka evoluar nga organizmat miqelizore në balenat blu. Por si e dim moshën e vërtet Tokës? Analizat nisin nga brendësia e saj. Kur je një shkenstar i Tokës që analizon një shkëmb, në fakt ai nuk është thjesht një shkëmb, por një objekt që bart me vete një histori, të cilën mund të përpiqesh ta deshifrosh, thot Becky Flower, gjeologe në Universitetin e Colorados. Kur mineralet formohen nga magma ose lava, ato shpesh përmbajnë gjurmë të materialit radioaktiv, si uraniumi. Me kalimin e kohës, këta element radioaktiv shpërbëhen, pra emetojnë rrezatim, duke i transformuar përfundimisht në element të rinj më të qëndrueshëm që mbeten të bllokuar brenda mineralit. Uranium radioaktiv 238 është një formë e zakonshme e uraniumit. Atomet e tij do të lëshojnë energji derisa përfundimisht të kthehen në plumb. Ky proces ndodh me një shpejtësi fikse të njohur si gjysmëjetë, që përputhet me sasinë e kohës që i duhet gjysmës së atomeve për të zbërthyer. Gjysma e jetës së uranium 238 është më shumë se 4 miliard vjet, që do të thotë se duhen më shumë se 4 miliard vjet që gjysma e uranium 238 të bëhet plumb. Kjo e bën atë të përsosur me objekte që janë shumë, shumë të vjetra. Duke e njohur këtë proces, ne mund të llogarisim se sa i vjetër është një shkëmb bazuar në raportin e elementit radioaktiv prind dhe elementit të qëndrueshëm bi, një metodë e quajtur datim radiometrik. Flowers thotë se për këtë përcaktim moshor përdoret zakonisht minerali zirkon, sepse ai përmban një sasi relativisht të madhe uraniumi. Datimi përmes plumbit të uraniumit është vetëm një lloj mënyre e datimit radiometrik. Llojet e tjera përdorin element të ndryshëm, për shembull, datimi me radiokarbon, një nga metodat më të zakonshme, që përdor një izotop radioaktiv të karbonit, i cili ka një gjysmë jetëgjatësie prej mijëra vjetësh, dhe është i dobishëm për përcaktimin e moshës së lëndës organike. Duke përdorur këto metoda, gjeologët kanë gjetur minerale në tokë që datojnë deri në 4 miliard vjet, që do të thotë se planeti ynë është krijuar përafërsisht në atë kohë. Por nëse shkenstarët thonë se Toka është më shumë se 4.5 miliard vjet e vjetër, nga erdhen këto rreth 100 milion vjet shtesë? Si që u përmend më lart, Toka s'ka ndryshuar shumë gjatë miliarda viteve, veçanërisht përmes proceseve të tilla si tektonika e pllakave, të cilat e zhvendosin korën, që kanë krijuar kontinente të reja nga magma apo që i kanë zhytur nën ujë kontinentet e vjetra. Ndaj është e vështirë të gjenden shkëmbinj që datojnë që nga fillimi i historisë së planetit, sepse ata mund jenë ngryrë apo shkryrë prej kohësh. Por shkencëtarët mund të përdorin datimin radiometrik për të përcaktuar moshën e shkëmbinjve nga pjesë të tjera të sistemit diellor. Disa meteor përmbajnë materiale që janë më shumë se 4.56 miliard vjet të vjetra. Edhe shkëmbinjt e marrë nga Hëna dhe Marsi datojnë rreth 4.5 miliard vjet më parë. Këto data janë shumë afër kohës kur shkencëtarët mendojnë se nisi të merrte formë sistemi diellor nga reja e gazit dhe pluhurit që rrethonte diellin e porsa krijuar. Dhe duke ditur të gjitha këto epoka relative, ne mund të nisim të hartojmë një plan kohor se si filluan të formohen Toka, Hëna, Marsi dhe të gjithë shkëmbinjt e tjerë të vegjël që notojmë përreth në hapësirën e afërt. Megjithatë, kalimi nga reja e pluhurit primordial në planetin Tokë nuk ndodhi menjëherë, por përkundrazi gjatë miliona viteve, thekson Rebecca Fisher, shkencëtare e Tokës dhe planetarëve në Universitetin e Harvardit. Kjo do të thotë se kuptimi ynë mbi moshën e Tokës do të jetë gjithmonë më pak mbi vitin e saktë se kur u formua planeti, dhe më shumë mbi një ndjenjë të përgjithshme të epokës kur filloi të merrte formë planeti ynë.